mbi çat bazë jam ngritë edhe politikisht, sepse kanë qenë aktivist ku kam lëvizje për terren. Por jam të thonë kush në kushte normale në për subjekte politike ka përcen në për komuna që si jepet shumë rëndësi është fatkeqësia e parë, garda e parë janë çeta. Sepse ata kanë parë, kanë klientel të punësimit, kanë klientel ata kur s'mundet me të bind që unë e meritoj si person. Nëse kur tha me blej mos të kesh konsideruar nga grupe caktuar me interesi. Është grupa e parë, po lutem t'ia kthej përgjigjen se mbetën bërsh. Dakor. Jo, prit, mësu asnjësh. Ngam, problemi është që ju jeni, unë e thash më përpara, ju nuk keni qenë këshilltar komunal. Keni parasysh, listë ka, unë për shembull dëgjova drenorin, nuk e një prej muhabeteve, debateve, po e një atë këshilltarin komunal që ja ka tesh shpirtin qeverisjes lokale, angazhimit dhe qendror. Po, përmi shty çështje e komunitetit. A ke pas ti pare çat shumë? Jo, unë e thash. Ndaj po them, kështu që unë nuk po du m'ia dhon a priori as kërkon m'ia dhon atë ndjesin që shkopore fitan. Nëse unë jam interesum, unë jam interesum që ky angazhuari me kon ai që me ndjem as por i veten, ke parasysh e veti edhe kryetarin për kandidatin për kryetar komune e veti thua, a ki besim që me fitu matet. Unë s'po duam, po duam ato që është fenomen. Ekzistojnë kandidatë të sponsorizuar nga grupe të caktuara interesi që shpesh kanë të bëjnë rrjedhimisht sidomos me këto plane zhvillimore. Sa është përqindja e këtyre, po themi, e këtyre të sponsorizuar nga grupe të caktuara ose pranisë tyre në asamblenë komunale? Në realitet, asamblesë të cilët janë pasiv, kuptimin e vetëm e çojnë dorën lënë shumë për të dyshuar dhe për të dëshiruar në të njëjtën kohë, sepse një asamblesë duhet i ketë kauzat e veta, unë se dimet i përmend kauzat e mia të cilat i kam ndërtuar në këto 4 vite. Ka të tillë që s'dim fare për ka të tillë që asnjë moment nuk e kanë marrë fjalën në asambleë komunale. Edhe kjo është fatkeqësi pastaj. Ka të tillë të cilët kanë ardhur vetëm për të votuar piga të rëndësishme të seancave. Kanë ardhur për të qenë kur është thirrur seancë për planin zhvillimor, për shembull, ose një seancë për buxhet, që kanë ndruar ta bërë politik aty për aty. Besoj që patjetër që nuk është ky kriteri kryesor, sepse qytetarët e shohin dhe e vlerësojnë, e dinë se kush ka qenë afër tyre dhe kush nuk ka qenë. Mirë, po ekzistojnë këto fenomene, besoj që ekzistojnë dhe konsideroj që qytetarët duhet të jenë shumë të kujdesshëm se ku po votojnë. Në Prishtinë ka lloj grupe të interesave, ka lloj grupe interesën të cilët investojnë edhe në lista të pavarura, investojnë në shumë e shumë kandidatë vetëm që aty ta kenë një dorë. Listat partive tjera politike që kanë ndodhur ky fenomen? Se në Prishtinë njihen, qyteti i madh është, po megjithatë njihen, më dha nuk hezitoj me thonë, sepse jam këtu përpara qytetarëve me qenë sinqert.